Komtarja e Shqiptare unë të ka zhvilluar pas ditën e së djeles testin e parë miqësor të programuar në dajmalit të zi, luajtur në Podgoric, një paracitje e mire skuadrës e drejtuar nga Armandu Cungu që arriti të fiton të me rezultatin 2 1. Gollat e fitores për ku erdhen nga Toma dhe Shkurtin, tërko që në këtë svidu aktivizuan shumë nga lojtarët e grumbulluar. Desha njëse balancuar me ku që zind që tentojnë her pasire të shblokojnë rezultatin. Në minutër e 23, sulmuës i Rok Toma përfiton nga një gabim më brytjes dhe pas zotron topi në hyritë zonës, po shportjerin me një parabel të bukur. Shqipria e 19 vjeqarve kalon në avantaj dhe goli e bzemër ku qëzimve që janë shumë aktiv në sulm. Në minutën e 26, sulmuesi Kevin Shkurti fiton një top në hyrje të zonës kundrështare, ku pengot në mënyrë të paregull nga portjeri malezez. Gjyshtari nuk ka as një hezitim dhe akordon një mbëdhjet metrësh. Nga pika e bardhë është po Shkurti që mërë përsi për ekzekutimin, duke u të i sak dhe dyfishuar rezultatin. Pjesa e parë mbyllet me avantazhin e dy fish të kombëtarës shqiptare ndërsa në fraksionin e dytë trajnerët bëjnë zëvendësime duke aktivizuar shumë prej lojtarëve të grumbulluar. Maleziu 19 shënon edhe një gol duke ngushtuar shifra 2-1, por deri në fund kombëtarja 19-vjeçarëve arrin të ruajë avantazhin duke fituar këtë takim. Një provë mjaft e mirë për Shqipërinë që të martën zhvillon miqësorën e dytë ndaj Malit të Zi, dhe këtë herë ndeshja kthimit luhet në Loroboriçi të Shkodrës prej orës 17:30 minuta.